Shqipëria renditet ndër vendet e fundit në Europë se I përket luftës ndaj pabarazisë ekonomike dhe sociale, thuhet në indeksin e vitit 2022 të angazhimit për uljen e pabarazisë nga Oxfam. Sipas këtij indeksi, Shqipëria renditet në vendin e 76 në botë, ndër 161 shtete të globit, në krahasim me vendet e kontinentit të vjetër. Ndërkohë, vetëm 3 shtete të tjera kanë një renditje më të dobët se Shqipëria, dhe ato janë Armenia, Serbia dhe Maqedonia e Veriut. Krahasuar me raportin e kaluar ato të vitit 2020, vendi ynë renditej në vendin e 80 në botë, por ndër 158 shtete të marra në analizë dhe jo 161 si raporti I vitit aktual. Madje në indeksin e kaluar në kontinent, vendi ynë mbante pozita disi më të favorshme, pasi linte pas në renditje 4 shtete. Indeksi I përgjithshëm I angazhimit për uljen e pabarazisë merr në konsiderat 3 shtylla kryesore: shërbimet publike, taksat dhe punën. Taksat I referohen regjimit fiskal të një vendi, gjithpërfshirjes së sistemit dhe përjashtimeve apo gabimeve. Puna ndërkohë I referohet drejtësisë dhe barazisë në punë, barazisë gjinore, sindikatave e të tjerë. Sa I përket shërbimeve publike, indeksi merr në konsiderat mënyrën se si qeveritë ndryshme I shpërndajnë paratë publike, pra nëse merr mbështetje dhe fokus të mjaftueshëm, mbrojtja sociale. Edukimi dhe aksesi në edukim, shëndetësia dhe aksesi në të nga të gjithë qytetarët, skemat e pensionit e të tjerë. Rezultatin më të dobët, Shqipëria regjistron në drejtim të taksave, që kanë rendit në vendin e 102 në botë, ndër 161 shtete. Indeksi punës na pozicionon të 79 në botë, ndërkohë që rezultatin më të mirë e regjistrojmë në drejtim të shpenzimeve publike, duke u renditur të 70 në botë. Por krahasuar me raportin e kaluar, vëmëre se Shqipëria ka bërë ndjeshëm hapa pas në drejtim të shpenzimeve publike, pra të shërbimeve, pasi në edicionin më parshëm renditeshin të 59 në botë, ndërkohë që ka bërë progres në drejtim të taksave, duke qenë se renditeshim të 124 në botë. Sa I përket shërbimeve publike dhe orientimit të tyre për të gjitha shtresat, për të luftuar pabarazinë, jemi të fundit në Europë. Në nivel global, në vend të parë I kurorëzuar kështu si shteti me angazhimin më të madh për të ulur pabarazinë, gjejmë Norvegjinë, ndjekur nga Gjermania, Australia, Belgjika dhe Kanadaja. Ka unë kundër të tabelës si vendet më pak të angazhuara për ta luftuar pabarazinë, gjejmë Nigerinë, Liberinë dhe Sudanin Jugor.